Jam mirë pa flasin, pa shatë ku. Tjeknena, jena tjeknena. Jena të gazepit. A pe pysim pak edhe këtë gjeneratën e re, këtë zonjushën minire. Po çka dikje? A e kuptove krejt esencën e bisedës, punën e mësitit? Ja, s'di kush? Mësiti. A je këtu e motër? E motër. Kush? Mësiti. Mësiti, mësiti. Nuk e din çka mësiti, e? Nëse... Që me një ty more ditë me tonë nuk di që mësiti? Pse mre? Që pse mre? A betja gjithat emocion që i hëngër pa lidhje ti, ku i pote me ati motër? Qysh nuk e di që mësiti? Kallë dhe bete që mësiti? Qysh, nuk e di çka mësiti, a? Nuk e di dhe bete dhe Qa që vjen me ta marrë dorën, me ta lyp dorën? E, Pse mre me ta lyp dorën? Ej, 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 qull. Me ta lyp S'ka dorën, ka kërka. kur e ka lyp bete, ke ka pas dorën në gips, e ka vonë gipsin. Zonjusha Minire, mësiti është ai personi, ai individi që vjen me kërku dorën të baba jot, për me të qu ty të burrit, e që ai nëse ti e Qysh ka don. ti të burri, qysh, ka, njëftuhesh. A, më ta shina në Facebook, në Instagram. Shka ke që jam me gram? Instagram, bre, Instagram. Snapchat a po të motër. Po, po ma ed. Po, ta baj pe behramit e, të hiq më stanin. Qysh, qysh, Mos e je bre le. let kalë dhe qika. Qysh më në Facebook njëftuhet njëri e një normal, O, jë? he në Facebook, he në profil, ja Unë s'më këshyri hi se s'kam për ti, hen, ti çka? Unë i, hi në Facebook, ja këshyri fotën e profilin, të më pëlqef, dal pi kove, mos të më pëlqef, ja fut blog, dashur delete, qysh dush. Qysh Më ti del del? me pi kafe pa babën, a? Po që më vin baba? Qysh që po të vinë baba? Me sovjeta del ashtu ti del e pin kafe, s'pëlqen del e pin kafen. 5, 6, Hej! Bes, qosh! Ku, ku, ku. Sofi, Sofi, me pas dalë unë me 6-7 vjet baba jem kishti me shalicë, më kish bërë tri Vallahi. zonë një ciment. Vallahi jeta nuk është e drejtë, po vjen me kajt. Po vjen me Po vjen kajt. me kajt. A një ngë, ku shumë fol, Dardonja, Pse, qa pa që- me pas dalën me 5 a 6, Pse qa po ta a qe shtati mami? ka? Kush thot mos e qelë, për shka thot? Hasani, kua? Hasani në Gjermani, Agroni, kua? në Francë, Neziri. në Gjermani edhe ai. Haziri. Në Fushë-Kosovë. E ata tje që s'pe vjen. Ma se për, shka po të vynë ti? E, Ka që po të vynë? Pse s'po ka të ze për tut? Ka Atë kujtohet të rrushi Rahovecit. Shka të rrushi? A e di ti? Ka. Shka? Teti kum pas, gojë Ti? e madhe. A mirë po kallzën a ti? Qa i ke thirë? Ko po më shet men mu. Qëre, që që sharren kënë terën, qëre? Që sharren Ika terën? Sofi, qa po më rrisi mademoiselle kësë? Po qëre, qëre, hajde qelu pak, qëre se s'je konë rahat me Nuk as ti. kam qa mu qelën këtë, tam jem konë tri herë mes gjimnazit. Po, tri Jem herë konë në gjimnaz. seksi, dhe me thonë kënë këm dosh, ta këm rëtëllue, qa Po, të po. tak, tak, s'këm pas nevoj me sa E rrek- e ke Resh një herë hëp, lisi vetë, ra. Po, Që shu luta? që sha, A po të kujtohet luta? që sha sheqeria, Sheqeria. që sha Bilali. Bile une, bile une shoqërie luta, kam pas pore bëll. E ju keni dalë me dë që s'kam pas një por papuqe m'ja u blekur. Që sha shefqeti. Mirë. Ha. Ka, keni lakmuar shefqetin bëll, Po po je, jam u, O ta kam behramin si ta kam i Qere. shiqin. Po me me mese. Qa i ke thirë mërë në emision këto varë gocat në luta? Gocat Shishi, luta, gocat a din luta? që kuma ti? Ja, gocat Se di. luta më të heq valë se u shplum për U Nedine. qelëm, u qelëm. Ja, jo tash, faleminderit shumë, ishte kënaqësi që Jo, do jo, më s'ka gjë. Jemi në minutin e fundit të emisionit. Au, O, vazhdime? Jo, vazhdime s'ka. Na shqiptarë gjithmonë e kem hongën në vazhdime. e pre. E, jo. Por kisha pas shumë dëshirë me thonë një porosi, një mesazh, mesazh. Type, s'kam impulsa Se se veç ama numrin, Sofi qysh? për trija që jeni. Veç ama numrin. Jo, me telefon. Me çka? Një mesazh, një porosi për opinionin, për gjeneratat e reja, një SMS. diçka pozitive, diçka të mirë, të këndshme. Hajt, hajt, bet, hajt, hajt. Po se- gjithë mu ke përzi bre kur së më la me Na- thënë. Na është, hajt, hajt. Që me ta dhe... Ja dhez vetit, hajt. Oj Dardone. Hajde, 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 zonja Beti, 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 Kryt, oj Dardone. Mos më shti se pasha 20. Më se më prek se... Po veç një mesazh, një mesazh. Ej, Ja, për fund, për fund. O ajvar, o ajvar. Jam Jeni mirë të pa paparë. flasin, pa shatë ku. Tjeknena, jena tjeknena. Jena të gazepit. A pe pysim pak edhe këtë gjeneratën e re, këtë zonjushën minire. Po çka dikje? A e kuptove krejt esencën e bisedës, punën e mësitit? Ja, s'di kush? Mësiti. A je këtu e motër? Oj motër. Kush? Mësiti. Mësiti, mësiti. Nuk e din çka mësiti, e? Që Nëse me një ty more ditë me tonë nuk di që mësiti? Pse mre? Që pse mre? A, a betja gjithat emocion që i hëngër pa lidhje ti, ku i pote me ati motër? Qysh nuk e di që mësiti? Kallë dhe bete që mësiti? Qysh, nuk e di që kam mësiti, a? Nuk e di dhe bete dhe Qa që vjen me ta marrë dorën, me ta lyp dorën? E, Pse mre me ta lyp dorën? ej, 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 qul. Me ta lyp S'ka dorën, ka kërka. kur, kur e ka lyp bete, kje ka pas dorën në gips, e ka von gipsin. Uh, Zonjusha Minire, mësiti është ai personi, ai individi që vjen me kërku dorën te baba jot, për me të çu ty te burri, te qaj nëse ti Qysh e ka don. ti te burri, qysh, ka, njëftuhesh. A, më ta shina në Facebook, në Instagram. Shka ke qaja me gram? Instagram, bre, Instagram. Snapchat a po të mëtër. Po, po ma ed. Po, ta baj pe behrami të, hiq më stanin. Qysh, qysh, Mos le bre, le të kallë dhe qika. Qysh më në Facebook njëftuhet njëri e një normal, O, jë? he në Facebook, he në profil, ja Unë s'më këshyri hi se s'kam për ti, hen, ti çka? Unë i, Pa. hi në Facebook, ja këshyri foton e profilin, të më pëlqef, dal pi kove, mos të më pëlqef, ja fut blëng dashur delete, qysh dush. Qysh Më ti del del? me pi kafe pa babën, a? Qa më vin baba? Qysh që po të vinë baba? Me sovjeta del ashtu ti del e pin kafe, s'pëlqen del e pin kafen. 5, 6, Hej! Pes, gjosh! Ku, ku, ku. Sofi, Sofi, me pas dalë unë me 6-7 vjet baba jem kish ti me shalicë, më kish bërë tri Vallahi. zonja ciment. Vallahi jeta nuk është e drejtë, po vjen me kajt. Po vjen me Po vjen kajt. me kajt. A një ngë, ku shumë fëll, Dardonja, Pse, qa pes, pa që- me pas dalën me pesa gjosh, Pse qa po ta qe malli? Kush thot mos e qelë, për shka thot? Hasani, kua? Hasani në Gjermani, Agroni, kua? në Francë, Neziri. në Gjermani edhe ai. Haziri. Në Fushë Kosova. E ata tje që s'pe vjen. Më se për shka po të vinë ti? E, ka Shka po të vinë? Pse s'po ka të për tut? Kam- Atë kam kujtohet të rrushi Rahovecit. Shka të rrushi? A e di ti? Ka? Shka? Teti kum pas, gojë Ti? e nove. A mirë po kallzon aty. qa i ke thirë? Ko po më shet men mu. Qëre, që që sharren kënë tërën, qëre? Që sharren Që tërën. Sofi, qa po më rrisi mademoiselle kësë? Po qëre, hajde qelu pak, qëre se s'je konë rahat me Nuk asti. kam qa mu qelën këtë, tam jem konë tri herë mis gjimnazi. Po, po, tri Jem herë konë në gjimnaz. seksi, dhe me thonë kënë këm dosh, ta këm rëtëllue, qa Po, të po. tak, tak, s'këm pas nevoj me sa E rre- e ke Resh një herë hëp, lisi vetë, ra. Po, Që shu luta? që sha, A po të kujtohet luta? që sha sheqeria, Sheqeria. që sha bilolli. Bile une, bile une shoqërie luta, kam pas pore bëll. E ju keni dalë me dësh që s'kam pas një por papuqe m'ja u blekur. Që sha shefqeti. Mirë. Ha. Ka, keni lakmuar shefqetin bëll, Po po je, jam u, O ta kam behramin si ta kam i Qere. shiqin. O me me me. Qa i ke thirë mërë në emision këto varë gocat në luta? Gocat Shi, luta, gocat a din luta? që huma ti. Ja, gocat Se di. luta më të heq vallë se u shplum për U Nedine. qelim, u qelim. Ja, jo, tash, faleminderit shumë, ishte kënaqësi që Jo, po jo, kemi- s'ka gjë. Jemi në minutin e fundit të emisionit. Au, au. O, në vazhdime? Jo, vazhdime s'ka. Se na shqiptarë gjithmonë e kem hongën në vazhdime. A, pre. E, jo. Por eh, kisha pas shumë dëshirë me thonë një porosi, një mesazh, mesazh. Tipe, s'kam impulsa Se se veç ama numrin, Sofi qysh? për trija që e një. Veç ama numrin. Jo, jo, jo me telefon. Me çka? Një mesazh, një porosi për opinionin, për gjeneratat e reja, një SMS. diçka pozitive, diçka të mirë, këndshme. Hajt, hajt, bet, hajt, hajt. Po se- gjithë mu ke përzi bre kur s'më la me Na- fëll. Na, është, hajt, hajt. Që me ta dhe... Ja dhez vetit, hajt. Oj, Hajde, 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 zonja Beti, Beti, Bet, Kryt, oj,